Në një udhtim të pazakont jashtë vendit për presidentin rus Vladimir Putin u përpoq të forconte mbështetjen dhe lidhjet e biznesit me shtetet e gjirit, Emiratet e Bashkuara Arabe dhe Arabinë Saudite. Presidenti Vladimir Putin u shoqërua nga 4 avion luftarak rus, teksa po hynte në gjirin persik. Sheiku Al Nahyan mirëpriti mikun e tij të dashur në kryeqytetin Abu Dhabi, teksa Vladimir Putin mori pjesë edhe në konferencën e klimës COP28. Ushtarët me kuaj dhe me dever shtuan rrugën e mbritjes së presidentit Putin me flamuj ruse dhe të Emirateve të Bashkuara Arabe. Mikpritja dukshëm e ngrohtë nga Emirate, të cilat kanë lidhje të mëdha sigurie me Shtetet e Bashkuara, pasqyron lidhjet e biznesit të Emirateve të Bashkuara Arabe me Rusin. Më vonë, gjatë ditës, presidenti fluturoi për të takuar princin e kurorës Mohammed bin Salman në Arabinë Saudite, ku diskutuan për naftën, gazën dhe Ukrainën. Është një udhtim i rrallë për presidentin rus, i cili përballet me një urdhër arresti nga gjykata ndërkombëtare penale që akuzon atë se është personalisht përgjegjës për rrëmbimin e fëmijëve nga Ukraina. As Arabia Saudite, as Emiratet e Bashkuara Arabe nuk kanë nënshkruar traktatin e gjykatës, që do të thotë se nuk kanë asnjë detyrim të ndalojnë Vladimir Putinin për urdhër arrestin. Pas vizitës në lindjen e mesme, Putin pretë në zyrë homologun e tij iranian, Ebrahim Raisi, ku situata në Gaza pritet të jetë në krye të agjendës së bisedimeve.